Shpeshim në dalit tuaja jashtë të Tiranës me qytetarët e Shqipërisë kemi përmendur në fatin shpopullimin, por edhe referendumi. Pra, pjesëmarrja asa më e madhe e qytetarëve në votimet e 25 prillit. Nuk zbavë dyshone dhe kemi frikë dhe jemi manipulim të rezultatit të zgjedhjeve? Jo, absolutisht. Unë thjesht dua t'i kujtoj gjithë qytetarëve të Shqipërisë sa të rëndësishme janë këto zgjedhje jo për 4 vitet që vijnë. Dhe për fatin e partive politike Shqipëri, po sa të rëndësishme janë për 100 vitet që vinë, dhe për fatin e Shqipërisë, dhe për fatin e Shqiptarve. Së dyti, shpopullimi është një fakt real, kokëfort, nuk është një shpike. Sëpse në qo se për vëndet e të flasim për largim, pra vëndet si për flasim trajonit tonë, si Serbia, apo Bosnia, apo qofte dhe Kosova, e Maqedonia, e Veriut, këto shifrat janë të frikshme. Janë statistikat të ndërkombëtare, nuk janë në të mija. Ne jemi vend që edhe në kusht e pandemie, jemi rrot në rrot me Sirinë, apo jo dhe me vende tjera që janë konflikte, në luftë për të larguar nga vendi. Konkretisht, për 1000 banor, qofse largohet një qytetar nga Serbia, ku largohen 12. Është shumë. Qofse largohet një nga Bosnia, largohen 18. Largohet një nga Malizi, tu largohen 17. Largohet një nga Maqedonia e Veriut, tu largohen 6, largohet një nga Kosova, tu largohen shumë se 4. A ka kuptim, a ka sens, a ka arsye? A ka kuptim të punojnë ende sot pogradecarët, e korçarët, e librazhdiotët, nga Rajca, nga Prenja, si qkojnë e të punojnë akoma në Maqedonia mas 30 vetësh? Po të shojmë, sa jep Maqedonia për bujqësin? Sa jepim ne për bujqësin? E të dashikojmë përgjigjen e kësaj pyetje. Se po zmbështet e bujqësinë, po zmbështet e turizmin. Apo jo. Atë me këto jeton shumica e popullsisë me këto jeton. Në sigurisht që njerëzit do të largohen, do të ikin. Kështu që është e rëndësishme ta adresohet çështja e popullimit fuqimisht edhe në 25 prill. Patjetër. Jemi të fazë gjendore, jemi në fije, në atë që është konsideruar në fakt vjetëmi e në kësi. Por unë, në që se jemi në bashkëpresidim, do doja që të bëja një hyrje për para pyetjes. Në që se fije është konsideruar vjetëmi e në kësi, mua, kolegre, po të tëjtë e krisës në vladet qytetarve, u vjenë në rënd të themeluesi kryesor ose kontributorit kryesor i ndjerit e kam prifi. Unë doja të dhja parasisht e një ju keni kaluar sa falë shqedje që preja sa i kohë. A me doni se do të jemi më të fuqishëm të një të shqedje që nga e kohë, apo jemi në ato nivele? E kam fjallën për nëmën e deputetëve. Tani, kur të vi kryetarja e LSI-së, bëni këtë pyetje dhe do të ameni përgjën balore, se edhe je balore, ka këtë të mirë, se unë njerë dhe edhe dredoj, e para. E dyta, kjo nuk është qështje që më intereson. E treta, unë kam kryu forcë politike dhe nuk kam ndërru parti politike, por kam kryu forcë tre politike për të zhbllokuar rrugën e Europianë të Shqipërisë që ishte bllokuar në atë kohë. Nga i kryeministri, që e kishte mendim për shkum për buzuqe, në Greqi e për shkum për kazino në Austri. E që blokoj integrimin Europian Shqipërisë, që është blokoj themelimi i LSI-së dhe rotacioni që soli në nënshkrimin e marrëveshjes stabilizim asociimit. Së dyti nuk kam themeluar parti as për të bërë vetë deputet, as për të bërë disa deputet, por për të ndihmuar dhe për të zhbllokuar rrugën europiane në Shqipëri. Se po të ishte ashtu, e kisha vënë veten time në listë sigurt në 2005, siç bëjnë zakonisht gjithë kryetarët e partive, se ishte edhe proporcional dhe majoritar, po e kam vënë në majoritar. E kam vënë në zonën më të majtë të Shqipërisë, që ka qenë skaparja atëherë, tani nuk e di mirë se si janë statistikat, kundër qeverisë edhe kam fituar me 2/3, sepse ky është moral im politik. Unë i nënshtrohem sfidave, i nënshtrohem verdiktit të popullit. Ky ka qenë përpara, ky është sot si president. Dhe kam 2 vjet që u them, kjo krizë nuk zgjidhet duke kapur shtetin. Sepse do shtohen kushtet, si që në shtuar. Kjo është krizë legitimiteti të institucioneve. Prandaj, hajde në zgjedhje të gjithë. Më fusën dhe mos zgjedhje, edhe pse unë jam i zgjedhur praktikisht nga Partia Socialiste.
Apo, haide putem gjithë në zgjedhje. Ta zgjidhi populli. Dhe unë besoj që populli shqiptar do t'japi një zgjidhje shumë demokratike dhe do t'japi një leksion të gjithë atyre që na dinë se jemi popull sorash dhe nuk jemi popull shqiponjash. Faleminderit, po. Patjetër. Edhe kjo është fundit. Dakor. Zoti Presidenti, gjithmonë keni pretenduar se jeni një mbrojtës i kafshë të kushtetutës. Nuk kam pretenduar, kam qenë, jam dhe do të jem. Vetë. Le kam qenë mbrojtës i kushtetutës, edhe kur kam qenë kryeminist, fal. Edhe kur kam qenë në opozit, edhe kam bërë edhe grevë urie kur u shkel kushtetuta e popullit në 2008-ën atë, na ka sjellë të situatë që nuk kemi deputet për fajsuesi popullit, por kemi servila kryetarësh. Prandaj populli i Shqipërisë të marrë pjesë në zgjedhje, të zgjedhë forcën apo koalicionin që dëshiron, por edhe të japi mesazh duke zgjedhur kandidatët më të mirë në ato lista. A keni një pendi ju për të cilën ndjeni mendim para publikut shqiptar? Nuk kam asnjë pendi sepse çdo vendim që kam marrë me bindjen më të mirë që kam shërbyer Shqipërisë dhe do t'i shërbej Shqipërisë me devocion maksimal në çdo detyrë që të jem, duke qenë edhe qytetari më i thjeshtë i Shqipërisë. E kam dhënë fatin tim me Shqipërinë dhe do ta ndaj gjithmonë me Shqipërinë dhe me shqiptarët dhe në mes të tyre. Zoti President, pyetja ime në fundit është pse kryeministri Rama ju akuzon juve që jeni personi që doni të zgjoni reformën në drejtësi? Tani, që mund të presim ne nga një njeri që i thotë shqiptarëve këtu më keni mu dhe në 2030. Që ose ju duroni dhe 25 prill, duroni dhe pak, s'ka problem. Por, i njeri që thot gjera tila, kuptohet që ka problemet të mëdha, edhe ka nevoj edhe për kontrole shëndetësore serioze, edhe gëzojmë që ka ofru dhe ekspert në shëndetësia, dhe ato të regojmë kujdes dhe për gjendjen e ti shëndetësore. Po, faleminderit atyre, gjithë mirat, edhe të gjithë 25 prill. Një kërkesë të fundit. Atje. Ta bëjmë zoti për gjithë bashku. Patjetër, po vetëm duroni distancën. Distancën, po. Po. Se ham djovë. Ka sa jemi